Πάρα σε το φιλόιμο βίντεο του Ιουφτόια τα Αμπονόσι να κανάλιν των Θεών Υπουργέτων δε το κλικόν εις υπουρζήλες προ το μάρνιο αυτή με τα βίντεο με τον αμμωτορέ. Πες ρεγουλα τε άρτα προ δόμ τα μπάρ δε τα πάστορ πα σκουάρ τεκ δεντίστη. Ιω βέτομ και δόμ πω τιούν τιμόιν το χάνι δε το φλίσνι, προ ατό μου το ρεγουλόιν εδε πάμιεν τουάι. Δε σε δόνι και ατό τιέν το μπάρ δε το πάστορ γιθμόν, ντύχνε κτώ κρσίλα. Dieta e dhëmve të bardhë. Nëse jeni duke pirë verë, puro, cigare, apo çaj të zi, ka shumë gjasa që të shihni dhëmbët me shenja të verdha apo të gjelbra. Me këtë dietë, duhet të hiqni dorë nga çdo lëng me ngjyrë, qoftë edhe Coca-Cola dhe çdo lëng tjetër me ngjyrë. Ndryshoni kokën e furçës elektrike të paktën çdo 2 deri në 3 muaj për dhëmb të shëndetshëm. Për ndryshe, ju do t'jeni vetëm duke transferuar bakteri në gojën tuaj. Si pas dentistit Harold Katz, mënyra me e mirë për t'i pastruar është duke e vendosur furçën tuaj të dhëmve në një kënd 25 grad kundër mishit të dhëmve dhe duke e lëvizur putësish me një lëvizje rrethore në krahasim me një lëvizje mbrapa dhe me radhë. Pastroni gjuhën tuaj. Është shumë e rëndësishme për higjienën e gojës, por edhe të dhëmve, që të pastroni edhe gjuhën përveç dhëmve, pasi ajo gjithashtu mban bakteri të cilat duhen pastruar çdo ditë. Hani ushqime që luajnë rolin e pastruesve. Ushqime që janë të forta apo të freskta ndihmojnë për të mbajtur dhëmbët e pastër ndërsa ju i hani ato. Këto ushqime janë mollët, karrota të pagatuara, selinot dhe kokoshkat. Për rezultatet më të mira, nëse nuk keni mundësi të lani dhëmbët çdo vakt, hani një nga këto ushqime të sipër përmendura. Sod buke. Lajini dhëmbët me sod buke një herë në javë. Ajo do të heqë njollat dhe do të zbarë dhëmbët. Ju gjithashtu mund të përdorni kripë si një pas dhëmbësht alternative. Vetëm siguroni që ta pështyni atë, kështu që nuk do të llogaritet si konsumimi natriumit.